tani kontinjerin beturinav e posh një qenë vogël të lypushje. Veç e këqyra dhe u mërzita shumë. Aje po që përdu me bo shok edhe prej që ati momenti, unë për cjelke edhe unë prit ke para derës shkollës. Ky fjalë më solli çmimin e tretë shkollës fillore Astrid Bytyçi në garat në nivel vendi ku kërkohej realizimi një filmi të metrazhit të shkurt. Drejtoresha e kësaj shkolle Kristina Gashi Bytyçi tha se ky projekt ka ndihmuar shumë nxënësit për të kuptuar drejt përdorimin e rrjeteve sociale. Sa i përket këtij projekti, do të thonë ka qenë transformimi shoqëror inovativ në Kosovë, është një projekt një vjeçar që kam punuar me shumë përkushtim mentorët e këtij projekti, do të thonë Suida Yusufi dhe Sinavire Fetohu, po gjithashtu edhe me klubin medial të cilët çdo herë kanë qenë të gatshëm të punojnë dhe që të mbojnë trajnime të veçanta në kuadër të projektit që të edukohen në përdorimin e rrjeteve sociale, duke i ditur që tani më jemi në në zhvillimin e hapshëm të teknologjisë dhe kjo është mënyra më e mirë që të edukohen të rrisë si të përdorin rrjetet sociale dhe të përdorin për qëllime edukative dhe kreative dhe që ta zhvillojnë gjithashtu mendimin kritik në arsim. Mentorja e projektit brenda shkollës Sueda Yusufi Hashani ka treguar se deri tek finalizimi i këtij filmi nxënësit u bën pjesë e trajnimeve shkollave verore, dimrore e programeve të ndryshme. Projekti KEST apo transformimi inovativ shoqëror në Kosovë është mbështetur fillimisht nga Dokufesti, si koordinatori projekti që ishte edhe nga ambasada holandese. Me mbështetjen edhe të DKA-s, ne kemi fillu, dhe me thënë, me realizu edhe projektin që deri tash veç edhe jemi rënditur në vendin e tretë në nivel vendi, prej 10 shkollave pjesëmarrëse apo partnere të projektit KEST. Qëllimi i projektit KEST ka qenë promovimi i medjave, dhe me thënë mjetëve digitale, promovimi i mendimit kritik, përdorimi i mjetëve digitale në hapsirat të shkollore, po ashtu edhe prej informimit të dukurive negative që ne veç i kemi prezent në shkolla. Tjetër qëllim i projektit ka qenë që nxënësit, fillimisht kemi fillu me themelimin e klubit medial, që ka zgjat projektin një vjeqar, veç kemi fillu prej vitit kalum në qershor, edhe kemi bëth themelimin e klubit medial, prej 25 nxënësa, po nuk është ky numër i, do me thanë, i fiksuar që do tjetë vetëm 25, po qëllimi i projektit është edhe gjithë përfshirje, sa ma shumë më zgjeru. Me këtë ekip të klubit medial, ne kemi arri që të mbajmë edhe trajnime nga ana e nxënësve, kemi mbajt trajnime edhe nga ana e mësimdhënësve. Po ashtu me këtë projekt, ne kemi, që ka qenë shumë frytëdhënës, kemi arrit që të mbajmë edhe shkollën verore ku nxënësit kanë arritur të krijojnë edhe një film animacion që kemi qëndruar 5 ditë. Pastaj në shkollën dimrore kemi arrit që të kemi edhe një film, të krijojmë një film me idenë pikrisht nga ana e nxënësve apo nga ana e klubit medial, film me minuta shumë të shkurtër, por që është me dëmëthënje të filmit Çante ndacak apo për kafshët. Pa dyshim se pjesëmarrja në një film është ndërra shumë fëmijëve që dëshirojnë të bëhen pjesë e artit. Kështu si përvojë të mirë vlerëson edhe nxënësi Blend Sulejmani, që pati rolin e tekst shkruesit e gjiruesit në këtë projekt. Ka një eksperiencë shumë e mirë. Tek filmi nuk u mor pjesë si aktor, po veç e kom ndihmu, skenarin edhe kena gjiru bashkë. U kanë film që ka trajtu temën e kafshëve, si ti mi trajtojmë, me thonë edhe për qatë temë, ne këna zonë vene e tretë atje, që është mjaftu shumë për neve, edhe që shpresojmë që herave tjera këna me zonë vene e më të ljorta. Përveç çmimit monetar, kjo shkollë ka pranuar edhe mjete teknike.